Hei! از یادت تو خب ما وای داد سایه ما خب واسه تو بازم دکتری میکسیم والله چی دو ما شاشتی شاپ والله هپا بله هپا اورد اورد فا آنی ایمی والله کرد سپه کلا مش نتیه فامیل نسیه کی پیش خواهد پایان کنند آه بس موت سموت دکتری تی پاس خالون نه لو مارا داد شتاب اینجکسیونه تی پاس خالون اوه ماون نیم چه کی سپه جست Një mojnë e di që e fta pa shuj, sa vjet i kije? A no, e të sa të shuj. E pa le, pa është zërë, pa borë, që është të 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 Pa shuj, pa është besën e, se të pojnë mirë ma sënde. Që është mu të të borë, unë e po që ditë në pejteje, aqë. Pa no, e të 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 të. A ke marë për para? Për para? Pa. Jo, për para, jo veç. Pa më rrë, pa vallohi, më kanë rrasë, edhe ato të li fare. Jo, Fua.